Për shëndetje gjithë dhe mirë se vini në emisionin ton. Sot do doja që të promovonim një ananas, calulështrylle, disa bornica ose lëmsh me gjitha. Sot do kemi mundësin që të provojmë një nga këto tre, do më thënë të tre këto frutat që ne ka falë zoti, edhe do doja që kërkoja në 10 personave që nuk kanë, se mba se këto video është vetëm për arsye që të promovojmë ushqimet mirë, do më thënë edhe që të jo të promovojmë të ushqimet mirë, po që vetë ta dim, do më thënë që ashtë shi e shka, në thënë se ka njerës që s'mu t'i kemë përbu, o thjesht. Ne t'japim ato ide tona, dhe ju kërkoj shumë 10 personave që nuk kanë mundësi t'i blejnë, edhe unë jam një prej jush, do më thënë, po thjesht, ne kemi disa sponsori që na japin këto sponsor në thonjza, që na blejnë këto ushqime, do më thënë, për shambu si kjo bërnica këtu, si kjo lulleshtrylja këtu, nuk e ti që përshitë të kukur, po, edhe, ose ananas, si që thash, edhe i kërkoj. Dhe mos harrojmë që në YouTube ne kemi shkuar 1000 subscribe. Vetëm 1000 subscribe, faljush. Edhe faleminderit Zotit, faleminderit gjithë personave që na duan dhe i duan, edhe ata që s'na duan se na bëjmë fort. Hajde provojmë një çik ananas. Ananas. Nga përëm. Pra, mos harroni të bëni like, follow, share, subscribe në TikTok, The Roy Bandana, në YouTube, Robert Bandana, dhe mos harroni të bëni follow në Instagram. Nuk e se përdorim shumë Instagram, me thënë drejtën, po... Elhamdulillah. Le të provojmë frutin e parë, dhe fruti i parë për sot do jetë... Kush mund të jetë? Besoj se duhet t'jet një bërnicë, ta provim t'a shofim bërnicë si duhet nga mrenë, që shi e ka, dhe ne duhet me të mendimin tonë si që thamë. Por, ju edhe njerë për herë të tretë ju se ju kërkën shumë 10 personave që nuk kanë, imi gjithë barabarë njësoj, edhe faleminderit shumë që në ndishin një gjithë. Ate, le të vazhdojmë emisionin me frutin e parë, dhe frutin e parë është... Bërnica. Pra, si që mu të shohen, këtu kemi një boronit, ta frejmë pak në kamar, ku është më qartë. Pra, si që shikojmë, kjo është një boronit, nuk e ti si që dhe... Gjithë si, këtu janë disa futo që njëriu mund të knaqi, vetën e ti, familjarët, njështë se dashur, elhamdulillah, shiqorë. Sa gjënët mira, se gjënët mira ju ka faqë zoti. Ty e mua e gjithë bashkë, qipë. A nuk është një gjë? Si mund të ashtu? Kjo është një bërnicë. Ja, api bërnicë nga mërën. E shikojmë. Kjo është një bërnicë, dhe këshifër. Të janë disa farat bërnicës, kër nisi njerës në menqëm, po ti menqë në menqëm, i morim të farat e bogla, që i nuk di që se të lojë shpesh shumë në kamër. Ja ku është një farë vogël. Kjo e përshamë mund të zjerë disa bërnicës të tjera. Kështu që edhe, bon apetit. Atëherë për shëndetje në këtë partë 2. Edhe po mendoja që frutin e 2 do doja që të ishte një... E lem një lulleshtrylle më mirë. Këtë lej për fund. Uuu, është piti vlogës të një. A gu. Atëherë, kjo part 2. Kjo është mikrofoni, mos haroni. Kjo është ananasi. Edhe këto e lulleshtrylle dhe vokët të këlla. E lem tu. Mos haroni të boni like, follow, share, subscribe. Në kanal e YouTube-it kemi 1000 subscriber. Vetëm emri Robert Bandana. Robert Bandana. Mos haroni të boni diku ashtu subscribe. Ne kemi kisa këti anash. Edhe në ndishtë në këtë partë ty duke provuar një shtrydhe dhe lule. Si të këmë të shikojmë nga kama. Një të apim pak zoomin e bukur që edhe ndikë se tanë ta shirojnë pak të me sy. Edhe dhe kisha shumë të shi që t'ishtë hangar në gjithë në një në kjo.
Atëherë, ecim këtë gjong këtu. Normal, e mi mështru i dhe lartë, po ka rase edhe s'lasë, ne imi shqiptarë, rase, edhe atëherë hapim në shtrydhen në mënyrë shoqërore. Ne provojmë. Ja, pra, kjo është një shtrydhe lule. Shqe, shqe, si është në mënyrë në shtrydhja. Ju duke shumë tjesë gjithë persona që janë dhe pa këtë rasit dhe bëllë nga në shtatë zama. Zotin në rujtë. Ata. Nga. Mirë se vini në këtë part 3 dhe fruti joni 3 është një ananas dhe ne do hapim një ananas tashi dhe provojmë si shqiptar që jemi. Si shqiptar i shkret njerë mbi të ananas më bërë. Ko ku ka rrokën 400 nek? Se të po gëpsin. Ose njerë mbi të kam bollu rata. I pëtur si të të mbollin. Ky fokus të kamrës time që ka t'ja fuqu i mut shu ftyrës. Mos harroni të bëni like, follow, share, subscribe dhe të lini komentin tuaj. Ju ftoj që të ndiqni ananasin. Në ngjyrë një lështy dhe me gjithë këtë shumë. Ta shpif me. Ky është një ananas. Le ta provojmë. Është fort. Gjithsesi. Tu. Ta provojmë të hapim edhe pak shumë. Nëpse ke parasysh, mos harroni që të na bëni follow, like, subscribe dhe share dhe të lini komentin tuaj. Paktën të bëjmë ca lek në shqiptar. Bëjmë ca lek, se bësha ka, që të bëjmë ca kështu pra, followers sa. Në nuk ka bëjmë një lek, që të bëjmë ca followers sa të gjona, që t'ket një blogger shqiptar edhe kështë rrasën e përmë. Që e që ka në ato anglisët më shumë se më? Që ka në ato? Atëherë, ne provojmë të hapim ananasin nga kjo anë, që i bje të shifët këtu, a? Apo jo, këtu është. Ne të ndjekim. Një ananas, shumë. Pra, kjo është një... Një kjo shumë e mirë, ka një si... Di që jemi t'i dhe me thonë drejtëm, po mu përqenë shumë. Me mirë dhe me thëmë ka këto ndryshe quen fruta tropikale në që se dini që është fruta tropikale arë që se di që është në momentin edhe që fëse shifën isin si është që tjetë pak zoom për isin pak zoomin e kamerës. Ok shifën. Gjithës si është shumë i mirë, gjithë mila. Rëzot i malë. Shumë faleminderit që në ndoqët në këtë emision. Kjo është pjata me fruta. Kjo është pjata me fruta. Aj, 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 muchacho! Ju falenderoj të gjithëve që në ndoqët. Mos harroni që të bëni like, subscribe dhe share dhe të lini komentin tuaj. Këtë video mund të shpërndani dhe me miqë tuaj. Ndoshta ata gjenë diçka që ju duhet dhe kjo video. Kupton, nuk është se a një shkencë madhe. S'merë asë lek, asë fitonë asë gjo. Duhë më bërgja 2 minuta ko me video në time. Ka që zamra, shkërë një gjotë madhe. O zamra, edhe bon apetit. Edhe mos harroj edhe njerë që të them që një falendore shumë që në ndoqët në këte emision. Edhe zotë ju dhonë mjërësi e familje tuaja, shëndet dhe një turin. Edhe kam shumë dëshi që për gjithë njerëzit e varëpër, zotë i ashtop mjërësin edhe punën halal. Shumë falim dhe. Yes, sir!